Nëse opozita ka tema që të shojmë ndihmu shtetarët e vet, gjithë mund të llogaritën për krahën e secilit. Po nëse opozita e ka për qëllim vetëm pengimin e punës së parlamentit, me propozime çfarë po i shohim realisht imagjinare tani lypin debat për 100 ditën, ajo mbot të harruaj atë. Çka është qëllimi i këtij debati? Nuk kërkojnë debat për një temë të menihershme që ju dhem qytetarëve të venit. Këtë si shprani farë opozitarizmi pa argumentumi, pa shpjegushem që pëndohë. Që thëmë dejten edhe koha është të qmume. Shifë një sot, ministrat për kacë. Shumë i që këtyre është mjeme qenë në tema, në punë, me i kry punë, dhe tyrat që e presin këtë vend, përfshi edhe mu. Ne kemi provu vazhdimisht marë me respektu parlamentin. Mirë po, a besoni, ka rastet caktume, kur jemi këtu, me respekt për deputetet, po temat nuk janë adekuate, nuk janë transis, edhe po ja hupin kohën ekzekutivit, deputetve, pra parlamentit dhe qytetarëve të venit. Besoj që duhet ta kuptojnë partitë politike opozitare, që edhe për me bo opozitarizëm, ekziston një farë standardi që duhet praktiku në këtë rast. Rastin konkret, pra, si temat e sotme, ne kemi bo shpjegimet e nevojshme, vete kanë dërgu në gjykatë kushtetuese, edhe është, pra, është standard ma elementar, për deri sa një landë, është në gjykatën kushtetuese, si rastin konkret, ose një gjykatë saktume, legislativi nuk merë vendime për këtë landë, ose për këtë temë. Pra, shumica e këtyne, si kur të ishim ne në pozicion e këtyne, sot, ku vëti që ka këshin diskutu e që ka këshin thanë. Ju faleminderit.